Po, këto janë gjithë bicikletat e Lalit, këtë bardhën këtu e kam shit para gjysore, e shef këtë që është lart mur. Po. Atë e kam shit 3600 lek. Nice. Sa 3600 lekë. E po janë me probleme pa letra. Jo, atëre me që llafi ke problemet, kena këtë zezën këtu. Vetëm ajo ka ngel apo ka ndonjë tjetër? Jo, të gjitha janë shit, vetëm kjo është e fundit. Pa. Kjo është përdor vetëm për xhirimet i viso. Qa thua? Nuk është përdor, mund të ketë bë maksimum ja 3 ose 400 metra rrugë. Qa Nga flet? kryeministria deri ke bashkia. Ore, po qa parametrash ka, na i thuj herë. Është me elektromotor. Ah. Këto zinxhir, kamanjol, pedale janë gjitha të grasatume, origjinale me vazelin. Qa thuma? Pi. O, Do sa nuk e mirë. ke, i ke të tanë shërbimet i ka të bana. A di si të rëtë shket koma të viso, po, me ke po. iden. Shalën. Shalën e ka me kabriolet, domethënë që mund ta çmontosh. Domethënë, e zëm që të kap dufi do me lshu pa dur. Aha. I fut turbo, i heq shalën dhe fut e bjerë. E, po pronari që e kishte si e përdorte? Kabrio më shumë apo kështu Më me shumë, me kupe, zakonisht si? kur kishte xhirime e fuse kabrio. Se Qa ka pa thua? entuziazmi, e ke parasysh? Vjen e fut e bjerë nga kryeministria deri ke bashkia kabrio, jo dy të dhëmë pedales më rënd. Si e Pa, disni kur- kameramanët njëra. Pa, kur Po, kishte që shi tjetër vetë shalën. Tjetër, E çka ka mirë. kjo është me Nejse, fibër a? karboni. Letrat ka i problem dvockël fare ke fatura blerje, se nuk e ashtu det. Si? Fatura është ble online edhe fatura është, domethënë për të qenë, është, nuk është se ekziston, mos përhapni panik. Vetëm që është ke laptopi që ka sekuestruar pak po dis. Ah. Nejse, s'ka gjë se ato janë gjana që rregullohen, e ke Po, parasysh? po si si bëhet? Si? Pa rregullohen ato se mund ta marrësh ti bicikletën e çon në fshat, ja bë dhurat një kushëri. Prapë në Prapë me fshat, viçat, e? Ore, të gjithë pasuria e ish kryetarit në fshat Po, pra. ato do veje burr. Po këtu të njohin erti, se e ka dalë ajo në përxhirime, në për Pa, reklama pa, gjana, me bicikletë, me këtë bicikletë sidomos, do kishte arritur ti vis. Tamam. Ku do me shku ti, do me shku në Fier, në Vlorë, në Shkodër, në Mrrin, Lezhë. mrrin. Për sa shkon, për sa shkon? Do kishe arrit, po se për sa Pa unë po shal se apo do me kishe arrit. shal? Apo Ha? s'ka li. Domethënë, nesë. Po do kishe arritur ti tash mos i hyj detajeve kote ti. Ato Po, mirë, mirë, Ato dalë. në bazë të preferencave Po, jo se pastaj. më shpejt tha me pa shal. Po varet pra si. Po, që Mbi fillin- turbon. Nëse, domethënë to gropat nuk ka për përjetu si biciklet, nuk Po, ka se ka trauma ecur gjanat. mirë, po. Amortizatorët i kanë Po, rregull. po çmimi janë. Atë çmimi real, po të futesh në internet, futu futu. Po po Futu. nëse ha, se kemi besim, po. Jo, futu, futu. Pa, se Futu aty futemi në internet pastaj. e ke 3800 euro. 3800. Është bazë standardja, kurse Qa kjo ka thua? dhe full extra shkon 4200 euro. Qa thua po mua me 4000 nëse. Jo, nëse s'ka gjë, s'ka po pritër ti çmimin Ti ta real blej ti. makinë, tha, Do të thënë çmimin përfitoni vetëm me 60000 lekë të vjetra. 60 Okazion. lekë. Po, është edhe i diskutueshëm. Shtrenjtë gjë nga. I diskutueshëm. A ma jep 2300 Gjithsesi, ju- lekë? Mund ta ashtu, do të thënë mund të shkoj deri ke 55000 lekë edhe dy paketa. Dy Po. paketa. Po, Dy po. Ja, paketa nga shtrenjtë, 2600 lekë do shkoj 60000, jo, shkoj sik më shumë, se shkoj 60200 lekë. Është trend, është trend, e di pse se po e bleve atë 50, e ta kapi spaku atë, të quajnë për bashkëpunëtor me Lalierin pastaj. U, I po, kanë fix. lëre atë vëlla. Po jo, Çfarë ti, the? po ti E pse ke mendon bler keqen, ti të ti, të të, të fshesh provat. Po Ti ke mendime negative, Ti pse po. mendon të keqen? Ore ti, se vis? ka me të futur gjithmonë, ku ke? Po nuk të kap spakur ti, se unë po të them e fut direkt në bagazh të makinës e dashu e ne e çon në fshat tani. Fshat. E para kjo, dhe e dyta, po ti pse s'mendon Ore. dhe ti s'mendon Ore, po e mirë. di sa spiuna ka fshatrat vërdallë, por sa patronazhista. Po leni e 2-3 muti aty në urë e ne Po më se jo. më se çit për ta. Jo, se na ha probleme par Po mirë se zotën. 55. Po s'bën robi për 55000 lekë dhe dy paketa që i çon ke visi. ti, po Ore, nejse. të quajnë bashkëpunëtor, alla grup strukturuar me Lalin, ç'a thua? Po jo ti, ore dali nesër pas nesër do dali o ti vis, me që era Allahi Po, për do shembull. dali, do dali. Po mund t'ia shesësh lalit pas se ai e ka nostalgji këtë bicikletë. U, Edhe ta merr sa që ka shit për sa që ka bler për vete 4200 euro. Po ku do ketë leka i kur dali, po çfarë? Po, tamam, Po i kareta. Ku do Po, të ai të do e jep, ai krefin. ke mo. Ai do ketë harxuar për avokat, për psikolog, Po, për do çfarë. të do e mjelit mira të mbaj mend. A është 55. Sa lekë aty o visën? Sa lekë? Këtu një 20000 lekë. Po ti Ola? Unë i kam ja 2500 duke. E jo, jo, nuk e Hajde. dua, jo, jo, jo. I Megjithëse kam jo, jo, Hajde. nuk i jap Po, jo, 2500 lekë të mia Hajde, për 2500 Është lekë që ters, vinin e i është birë, ters, jo, është ti. bicikletë ters ajo. I Tamam, ka jo, jo. man se do bëjmë dhe në burg kokës. Po, hajde. I kore. Ju keni hallin e shalës, ç'a halli keni? Jo, jo, hallin mor, e jo. terslakut në përgjithësi. Po, tamam. E, mirë ti që Ka karm të keqe ajo. Çka kam? unë? Karm, karm të Ah, keqe se karma. bicikletë. Po, Është bler me lek, me lek të. Jemi, po, ne jemi. Të çfarë, Sa të ke mykura. Nuk e Ditë para ke aty ke ashtu tabakino Nëse. aty hajde direkte.